Qytetarët e Hanit e Elezit tashë mbi 20 vjet nuk paguajnë konsumin e ujit, krejt kjo pasi komuna dhe KRU bifurkacioni nuk po mund të merren vesh. Kjo e fundit kërkon investimin e komunës në infrastrukturë e komuna thot se s'kan mjete. Ndërkohë, helmimet kanë ardhur si pasojë e këtij mosmenaxhimi. Mes rast IKSHPK ka thënë se janë gjetur baktere të gjalla jashtë normave të lejuara. Papërgjegjësia institucionale i faturohet qytetarve. Mungesa e një marrëveshje mes komunës së Hanit të Elezit dhe kompanisë rajonale të ujësjellësit bifurkacioni në Verizaj ka pasuar me helmimin e qindra banorve të cilët furnizohen me ujë nga rezervarët e pamenaxhuar. Komuna e Hanit të Elezit nuk po arrin të plotësojnë kushtet që i kërkon KRU bifurkacioni për të kaluar rezervarët nën menaxhimin e tyre, për shkak se nuk ka buxhet të mjaftueshëm për të bërë investimet e nevojshme, për çka kërkon mbështetjen e qeverisë. Nga menaxhimi i këtyre vendeve burimeve, do me thonë në krejt mirët administratori i fshatit edhe komuniteti i banorve në fshatin Goronci. Kemi bën një paramos, para logaritje për gjitha kërkesat dhe nevojave që ju duhen bifurkacionit për me funksionalizuhen edhe me pasën në mbikëqyrje bifurkacionit. Në dimesën e vërtet do ta kemi pas kalimit të kësaj situatës dhe dërgimit të paramosës në nivelin qendror. Ndërsa kryeshefi i KRU bifurkacioni jeton Shabani, thot se nuk mund të marrin nën menaxhim pa u kryer investimet e nevojshme. Qytetin e Hanit të Elezit ne kryjmë dikon afër 30% shërbimit që e kemi në menaxhim atë. Arsyeja pse si kemi në menaxhim pjesën tjetër të qytetit me fshatra që nuk janë kryer investimet e duhura për rregullim në infrastrukturës të atyre ujësjellëse. Ne si KRU bifurkacioni nuk kemi kapacitete financiare as teknike që të i rregullojmë. Pas situatës së krijuar, Komuna e Hanit të Elezit ka nisë investimet që konsiderohen urgente për të mundësuar së paku dezinfektimin e ujit. RTK-ja ka kërkuar sqarime edhe në Ministrinë e Ekonomisë për çështjen e ngritur, por nuk ka marrë përgjigje. Investimet dhe mirëmbajtja janë të domosdoshme, thonë në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Për rreth resursit ujorit, cili është rezervuar i ujit për pije, kalon rruga magistrale, ose është ndërtu me pompa e benzinit. Edhe gjatë 24 orëve të fundit, banorët kanë kërkuar ndihmë mjekësore, por situata konsiderohet të jetë e qetë. Rastet e reja që tash kanë qenë simptomat njëjta, sikur pacientet e mëparshëm, mirë po nuk do me thonë që janë edhe ata pacientë cilët po rimarrin terapit, që janë caktum nga mjek. Nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike bëjnë të ditur se nga aspekti mikrobiologjik në mostrën e ujit të marrë në fshatin Seqisht janë prezent numri i tërësishëm i bakterieve të gjalla, ndërsa në mostrën e ujit të marrë në fshatin Goranc janë prezent numri i tërësishëm i bakterieve të gjalla mbi normat e lejuara dhe streptokok me prejardje fekale.